Haide, babe, o catemii, haide. Haide, ca doare, mă, să gutni, haide, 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 haide. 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 Haide, babe, o haide, haide. Haide, haide. Haide, haide. Haide, haide, babe, o catemii, haide. Haide, haide, haide. Hai, hai, hai. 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 Hai, hai. Hai, hai, hai. Hai, hai, çekiyor, vien doğru çıkıyor. Hı, hı. Hai, hai. Hai, hai. Hai. Hai, hai. Hadi. Vaa, dur lan bak. Hadi, hadi. Vaa, dur lan bak. Vaa, dur lan bak. Kuşa. Ako buyurun başlasın. Bu hadi buyurun. Misal kapı zote. Ey ya şu şey. Te se ay mir. Ay rahat. Mir. Hadi lo. Vay tanat kapak işte. Ani, ani, ani. Şu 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 şu. Te se ay mir. Rahat. Şuna şpe yine rahat. Mir, mir. Sabah sabah po niyemi. Nu. Dı. Ta. Nu mu şu şu. Elhamdülillah. Geç bu pakarsan. Vallahi mi. Hapı lüyoruz. Vay tanat kapak. Hapı mırzıytız. Yo, çakam mırzıydı ya liri. O maşallah maşallah sa gulubine paske. Hadi çatiti mi mir ya mi cabip. O tipe pa t'kallzoj drejt, m'kallzoj një unë i tha. Po? Për ty që i mon gullubat mire, unë jë marak në ta shumë. Jo, bre. Po për qef se kështu, se jam di fort huin, po më than shumë letë më nëshme mor zanotin, e ju mon më ti mon një tre qifta. Tre qifta, ani bre. A bën mi po? Po, mare pa tjetër, ani e mi gjambi, pa adi. Sa qërë pa i ki? Valla, janë janë një shtala, tala copa, një një qënë copa, janë gati këto. A tu të qa ke qele, a shë e ke zonë? Jo, valla, në do të mitë, do të qështu, do të qështu një jam i kanë dhune, sene, qështu të mi gjabim. Aaaa. Qa me bu? Qëfar o qa ki? Po, i kam do të dyneka, do të i plera, që ta të borë, që përshin, ku ta të borë dhe janë këta. Aha. Aha, aha. Pare, po të pëlqen mi gjabim, a interesu me qen me morë. Silën vërtesh knallë. A, vërtesh knallë, a, Allah mi gjabibës. A ki? Kam, kam. Rëllera ju thëllë. A, ja, na i kema asin dyneka që silën mi gjabibës. Po që bim përplas në togë. Përplas në togë, Allah. Ho, qasi, se ngëmë. Po, mi gjabibës. Me kom jetë me zonë dhe në porë, kësmet në Kosovë. Po. Ju më hitë të maraklit e plungë më aty në Facebook. Po. I kom pojtë, ja kom ja pakar që këtë vje, si thëmë vejtë të hapi bajraktorin më. Ani ve mi gjabibës. A, po mi zonë një qift Gjulia. Gjulia, po. Jo. Po. Po. Qësh me ta kopë, një. Ja, ja. Qëta që fare janë për shambull. Kjo është ti plerë mi gjabibë këtë. Ti plerë. Po. A po dënë ti qasin dyneka që po zilin? Një qift dyneka? Po. Njo ti plera? Po. Edhe njo, që fare po thuti? A fare po t'pilqin ti mi gjabi? Po kalzami allo se si di ju. Dyneka t'jën bakë mira mi gjabi, ba ti që po zilin, që po lyp qasin ti. O kry, tre qifta gjomi. Tre qifta, po që... A dhe t'u bovu e kanol? Po i qitosh i kanol mi gjabi. O? Qitosh është ku haftop, që janë i kanol. Po të, ja po për di. Qa me bo mi gjabi? E kështu? Una mi gjabi. Kësë e kështë e unë njeronit të? Aaa, mi gjabib. Apo dënë, apo dënë lirë, apo dënë shtrejt, mi gjabib. Ta shme di lirë edhe mirë, aki. Aaa, lirë edhe mirë, valo, mi gjabib. Ngëm, une po t'ka dhej drejt. Po, mi gjabib. Une, si person, po? Nuk e zhaliti fërë. Lita? Ja, une Marokin e paguj. Pa e kom një vlot të rec, mu isha mi janë zirë ati nga mirë që ju. Shno shumë më smomi një qift, a ma fol. Ka fol e? Po. Allojnë mi gjabib edhe na i kina vli me pare këta, allojnë. Sa po mi jep? Sa co pa pi merë mi gjabib? A pi merë krejt? Si, a? A pi merë krejt? Ka të zëmë sa një herë me cup? Me cup? Edhe tani. Alloj që, qëre mi gjabib, qëre. Na, qëtosh, ta gjoj matë mirin ku me talonë. Haq. Qëre mi gjabib, qëre. Ti e din, unë si mis më së mashtra. Ja, alloj, qëre. Ha? Qëre mi gjabib, qëre. Sa o që ke përsham?
Kjo është racës dynek, mi gjavi, po? Ta thirin dyneka. Dyneka, po? Dyneka, cien që bu ljup që bu dan mesil derin të... Vërteshk. Vërteshk, mi gjavi. Ha! Për tyja? A, bre, mi gjavi, bu m'kim gushtu, be, qëtash. Ja, mall është jo ti pazori halalo. Ashtë shtrejt 1.000 euro, mi gjavi. A? 1.000 euro. A? 1.000. A? 1.000. O, ti. Nga, bre, Raman. Falë, mi gjavi. Ama vesh pak të këshu qërjera unë. Qërë, qërë. Qërë, qërë, mi gjabi me u nozësht. A? E ko u nozën. A e fejume është? Ja, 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 e fejume është kjo. Qërë. Për me? Qërë, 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 mi gjabi. Mas përra vi këtë burë vetë ati gjohë. Ja, valojnë. A bëdan vish këto me qëpë e danë? Me qëpë, me qëpë, me qëpë. Me gjithë burë, ama. Me gjithë burë. Ja, 2.000 euro, pra, mi gjabi. A? 2.000. O, Abdurrahman. Falë, mi gjabi. A për nga në dy është të ndishka? Falë, për mi gjabi, burna. Unë nuk jo marrë me bli ljup me veç këtu. Ja, valoj, mi gjabi, qëtash... A dy vici tre muish i tom li të thithë, jo marrë me marrë plomo të gjollë më sasi, hajgare të po me mua? Ja, mi gjabi, ja, këta pluma të shrejt, shkush të dyleta shrejt, mi gjabi. Ma, hajgare me mua me plak mos banë. Ja, s'po bëhe hajgare, pash, del vete ne ndikon këta për dy nekat, mi gjabi. A hina në pazor? Hina vre, mi gjabi. A zgatë që të dyrë? Hajde, për hajko. Sa thot? 2.000 euro. 2.000 euro qifti, me ta gjithë edhe burrin e këti, që kjo është femen. 12 euro, apo? So? 12. Kuku, mi gjabiv, ja. Se bre pare janë atë? Ja, mi gjabiv, ja, ja. Shpe hangë shëhisti. Ja, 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 loj, se nuk e hapa shazutin. Që edhe këta nga me pare, kina... Ska të edhe njëherë? Hajde, parajku. 22 këpëtë. So? 22 euro këpëtë. 22 euro? Po. Ja, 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 ja. A të folun e një, mi gjabiv? Hajt, hajt. Ha. A ti lash 2.000? Po. Gjak e dorën. Hajde. 1.500 një. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Lesko shumës. Ja, më sakojnë unë, ja. Ja, ja. Ngëm ditë së ditë, mi fitu 1.500 euro është tjë lemo, mi smiron qështu. Mosin, unozat më nxisi. Ja, vallaj, mi gjabiv ta janë, qërë me unozë janë. Ja, ja, për besë. Qërë, mas e po të nxë. Qërë mas e po të nxë. Që kë qëfar anë për shamë, që kë? Kë është tipler. Tipler? Po. Eu, që më shashtri se do më më qitë në malë dhe hajtë. A po dërë mi morë dy nekat? Oj, po du be bacë, po se di së se ne që. Ani hajtë vis një por dy nekat ami. Dy nekat quhen me Gjulia. Pse vetë quhen ja, e ta? Ja, nuk quhen veta. Ja, me Gjulia, qërë fa Gjulia i kam, qërë. Nalë, qërë. Ha. Qërë. Uta. Qërë. Ha. Që kjo? Që kjo është Gjuli, qërë. Kjo është Gjuli, qërë. A Gjuli a Gjumli? Gjuli, na i thojna Gjuli, na Prishtina Liti i thojna Gjuli, qërë. Qërë Gjulia, qësha qërë ku e ka lullën? Po, peshe lullën. Peshe lullën. Eh. Si lullë drëmiqare, ku. Valoj, qa me bo, mi gjabi. Ngëm, dhe më thonë, dy nekat pa Gjulia nuk quhen. Ja, quhen edhe me tiplera, pa Gjulia ma mire, ja, e mon krugi për dy nekat. Po, ma mire qanë. E tashti kur quhen? Po. A ki kësi qërë për mi ungjë? Për mi ungja? Me këta lullën të mi gjabi. Ha? E she për shembul quhet dy neki nalë. Ha? Quhet nalë, shkan nalë. Edhe vishja qil diren. Kua? E prej ti mi gjabim. Kua dynik? Qërë e prej dynikin, qërë diren, qërë diren, diren. Po? Ta i mon plumat mshil kur ti qesh. Aha. Po. Aha. E shë dynikin qitun. Ja, s'peshe. Jo, jo. Qërë mi gjabim, qërë. Qërë ku është taj, qërë. S'peshe. Qërë. Kur të shë, kur ta vitin dynikin nga te ja qil diren mi gjabim. Po edhe himranaj. Ja, ja, ja qil diren. Edhe me tozim me kalama, qëre? A, të mi mashtru. Po, i mashtru. Qështu t'ja, bë? Vër. Në, mishtu. Qëqë. Qëre, mi gjabi, qëre dy neki. Qëre, siva, pëshë. Pëshë. A, pëshë, mi gjabi. Për. Hej, gëm. Ka dhëm ti mua a fitej, sënë pa e po fitimin. Ja, valla, mi gjabi, qështu nuk fitaj? Qysh nuk i thonë, një shkojnë e për gora, mi gjabi. A më drejt, kalëcëm sofit, co e qëtë mujën? A, mi gjabi, pëso e qësë mujën, një qësë një 4.000 euro, 5.000 euro, po? Co? 4.000, 5.000, po? Ka! Po, një poshë zaj me janë dzirë, 2.000 euro, mi gjabi, mi shesu në. Ani me dhe isha me qëllë një bojën, me.
Po? Po dola. Të le panjeri atë me ardhëm hi. Jo, bre, jo, me këta, me kështë si fitimi ka me gulluba? Po, që s'ki fitimi? Po, mi gjabib. Një zëg janë dzirë, eshet, një mjerë eshet. Ngëm. A po më kalëzën të i muë, që po fitish që ka shumë strajt në mujtë. Po, mi gjabib, qërë? Qërë barki që që këmë po, qërë? E, ketë pi që tëve, mi gjabib. Po... Kapital? Kapital? Kreja që ta ma kam bua. E së sen, a ke maru në e sen? Dy shpija i ku maru, qëre, njo këtu. Qëre, apëshe? Për ma? Po, qëre, apëshe shpija, qëre, ketë pi që tëve i ku maru shpija, të pi dy ne kam. Po, mi gjabib. A je sigur në? A, sigur në, 100%. Ngëm, apo mi jep? Krejt. Krejt, a? Krejt, pa ti marrë kap, klap, hajt. Krejt që tu që shumë, mi gjabib. A mi me nishmim poshtë të zashtë. Poshtë të zashtë? Po. A, bre, mi gjabib, që ta shumë kënë kështu, bre, mi gjabib. Me se sinema shumë, se nuk ka sinema asunë, s'kom bakë. Qërë, besën e zotit për talo, qërë, një vizë më ka dorë, një vizë pune. Po? E po du me dorë jashtë. Po? E po du me e krejt, qëta mi gjabib. Kup, që? A, me, so, po mi e, hajde. Krejt, ma zgatë, ma shumë krejt, qështu, krejt. Me vu, pa vu, vu, muqë, pa muqë, kështë shakan, me zëj, me asi, me kësi. So, po mi e. Qa kemi që? Më së mojë shtrajt. 7.000 euro. So? 7.000. Ja, apat. Ja, që s'ko kënë tokë të bukës? Si, mi gjabib, qërë, unë e vish për një zogit 1.000 euro i marë mi gjabib. Ja, bo, 7.000 euro këmë gjithë. Më sërë që më ka do një vis pune, po du me i kja është mi gjabib. O, ba, 7.000 euro këmë gjithë, BMW. BMW? Po, unë s'po du me marë lastre, me hupën të, po du biznes me punu. Ja, ma, biznes i fort është kjo mi gjabib. Ja, ma si se di, ma si. A kinina është ta për dy ne, ka ti mi gjabib? A të fëllë, unë. So, mi gjabib? Nërë tu, heq pash heqa? Heq. A heq se kinjeta? Hajde bre dhe një pazar për bujna mi gjabib. So, nërë tu, i kështë edhe unë, hajde. Ta në tapë që mi minë temë, unë. 6.000, merë i hajnë. Ja, bas, falin njërë shumë, ditën e mirë, i shodha qëtu e në bohën një mi cë, pa s'ku ke për pazar ti, heqa unë. E so, bre, so për tu, ja, për ti mi gjabib, pa pret. Pa prit, so! A mu më gjithi me mërru në thota? Ju nuk të rujnë thoshtë, so pje pra mi gjabib, hajt! Ha? Mës me zgatë ma shumë. Po? Me t'jelon përët në dyrë. Në dyrë, a? Në dyrë, në dyrë, kesh. Kesh, a? Zgatë ishtë. Hajde, peraj ku. 2.000 euro t'i kësha. 2.000? A u kry? Hajde, hajde, rinja pash. U kry, tërit mira, falim mirë shumë. Mi më lidhë t'i këta, une... Po? Shumë kështë prit. A, dhe me t'prit, la, veresia? Po tash, pazorin e bënëm për me pare në dërë, bat. Po, dhe, po, e pa në pazorin e pare në dërë. Një dhjojnë të në po. Po? Tash të një bje pishman me thonë ja ju. Ja, ja, në pazorin, bajtëm. Veresi, pazorin. So, veresi, so më kështë prit. Një ovë ditë, bra, është bëllë me mi gjabib. Një ovë ditë. U kry në kry t'i ovës. Po, mi gjabib. Si t'jem shë në shëraha. Po, me mërta. Në mujë shapa t'i prëmë se A, një bre mi gjabib, ok. Hajde, falim njërë shumë. Hajde. Ngëm. Po, mi gjabib. Po, shkej për mani për kapni. Po. Edhe për vi këtu ti mi bën gati ketë, edhe që të bëks të kësha morë për shtirë këka në që më këtu. A, për bëks nuk i këna bu pazar, mi gjabib. Hajde, po si ja bujmë qorë, po shkej se e dhe këthejnë. Ani, mi gjabib, ani. Hajde, falim njërë shumë. Hajde, s'ka problem. Mes mi, ej, po mi më shef. Jo, bre, mi gjabim, më s'ki gollis t'im shef. A u kry? Ja, pa që ja, pin gjep lumë, qërë. E se t'nami, tani t'tham kur, plumë, në bërtoni më su gjithë. Jo, bre, mi gjabim, ja. Edhe halla, s'ta bëj kur? Ja, mi gjabim, më s'ki gollis, as njës t'am shef. Hajde për t'mirë. Hajde për t'mirë. Ew, që ju bona në biznis. E, kime e pojrin pasha zotin. A ka hojna këtë pari? Hojna? Po? Jo, bes ka hojna mi gjabib. Për me unë e komi që që kënina që të ma hojnë, pletë përsi të shënda hojnë. Jo, bre mi gjabib, nuk ka hojna këtu. Ja. Po t'i vjedhin? A? Jo, ja, si vjedhin. E kam qanin e ma. Po vishë 2.000 euro bërës të unë i? O, kry mi gjabib. E? Hajde për të mirë. Hajde për të mirë. Këna të zumë, herri. Në ka hëngër dreshi me këto gro. Në ka hëngër dreshi me këto gro. O, ja! O, Martino! Ku ku erë pa ca bib dreshi e hongësht? O, Martin! Tash ma shet... O, ma... Në zonin e zime... O, hajde pa ca bib! Aj zëti! Hajde pa ca bib, hajde! Aj zëti, bre!
A vlodhë mërë? Aaaa! A u irdhë? Gruja pilon, ti piqet më tira. Kishin parada për tyk, se fëmija të luti, kam thonë 4-5 herë fëmija drejë, shohorë, hek me që të piqet të jushis, me përdojnë me fëmija me top, se gjerë më nuk i preki me njërë. Ja, ja, jo, bo ti si prek, ti shë të krove. A e mira që shio, që ki punë? Mirë në kamë. Rahat, që shë përpa kërqen? Mirë, Spaj gara, pa sa bibës, nuk eshtu paluti esha, mos njësët ashtë të machet zonin e zi, thunë. Allaj regotja burët, halalt kuft, ma të machin, se ti, ma nën, se ti, nuk ka. Të kam po, se tash, mos e i ka dole, ka dole, prit. A mo hokin sa. Mos e i ka do mu bo shen, të kam po, ti ble grus, klina, të kam po në bazar, ti ble grus, klina. Edhe i mershe klina të grus, e i këshështë shështon, palaj, bi numër të amana se bëshën. O pishkoqën, pishkoqën. Pishkoqën, brane, po tash, unë e tesha të fmiva, mora ku kam ishit në del tesha të fmiva. Juve, juve, vesh tash. Edhe nuk shëllaj më nikja këtu, se nuk... O, nuk ka morë minimum grus, po t'kallë dzej, nuk ka morë. A i lanë të tesha të grus? A? A i lanë të tesha të neherë? Sha zotë të pun të atë kam po t'ja alo t'eshat në dush. A po hina mrana ju o t'i gjollë? Po, po s'ma nikja së këto vish, haj qësht dush? Pe disë, tuk që t'po s'tu i palu e dita që sotë kur strejnë shpër e... Mos me përmenjë së t'eshë ose t'përzo pa sha zotë e qësë për joshtë? A? Mos anis me përmenjë t'u t'asi. Vend se me thonë plumë shëndur të punu t'ishka ka shpia t'asi. Kaj gore, po bëja mosh. Sha i ki pun? Shem të punu mësës, korel këm punu, amo... Po, e shka dole, a ki punë dhe i sana, e rrëdhë vishë për qef? I rrëdhë vishë për qef, me të po, po t'kallë dhe drejtë. A... Se, dyshky është ka në praborë të najtë, s'mon e eke, më hypin, farë mërzije. Lili, hadë, hadë, hadë ushme, hadë, hadë pu... Ashtë njëre, se me s'këm të vlave, ku më shku? Qështë të punë ushme, qështë të? Skodert, Çfarë kafe pin? Mani jo! Po t'ja thoa ma herët son. Sko ka në kjo? Po ki qef më konë për son. Pa dhe so këto. Thash po qef... Ki vadit heqa? Pse djek sa? Kur farire s'pasko. A. Pres t'u kak. A kjen po me mërë? Pu. Pu. Pu, bilim vetën than. Për t'u thanë që s'ka orë than. Pa me thonë se keni seft a i sinjek t'po në shkë. Pa me thonë se keni seft a i sinjek t'po në shkë. Pa me thonë se keni seft a i sinjek t'po në shkë. Pa me thonë se keni seft a Thash jo me bo mana ju kish ordh. Tha, pse s'vjen, thashe, disha ka thonë, thahe. Thash po më thot kur desum, pse a vinë më po mua? Po a zëta as nja. Shë me po. Of, a vlodhë me... Që kone të reka ti? Pa shë zotë, ka shë ngëm. Ngëm. Paten, ma një kja shkote të... A ki bosh që të kudrën që pëllina? Pse? Thash një klesh, minik, më ma pas rujtë. Po shka a ki i ti? Për a borë, bo se po mi honë pullat do farë inë. Po ti s'ki pulla heshë, po se vim. Ti s'ki pulla. Në marka një eksit kamionit. Ha? Dërzovës t'kuqë. Sa për mi prej. A s'vje marë me t'pokush pullat kamionit e për shpeja? Pse mërë pa ato pulla janë, vë u përbojnë. Vë qka që t'njot kje që e kanë... I kap derzja shpejt. A shpejt po hecin. E kam një bicikull e kam me shri që dërë me të shrit. I ba me sholla pa sholla. Ja me sholla, është kërë anë. Që dërë me të shrit. Martin. Qështë vja dhe darë kam asë, mi hinë dhe më... Ja, falim mirë, jesë për të mështej. A, pëse? Ja, se sinë. Tani, në ishen. Si t'ja nësë? Qështë tonë. Edhe feq pasë. Tani, në ishen, një 2-3 herë në ishen, dhije se për një motë ka orë të... Ja ka bo motë diku në katonë. Da ma qenë ti, falë. E të të më shku u fundë e një alo burqët, sa? Qërë fiqin që me bërë? Që kështë është? Eo, bëtë sa bibe! Sko shen që zinët në bërtonë. Qashtu është? Interesant ta. Qërë? Halo nuk është i pisht? Je pëshu pëshu. Nuk është i pisht, halo? Pëshu pëshu. Qërë, halo to më lështë. Se këto të na pëpjekin vojnë këtu. Po, të se klima. Me konë shëknima. Klima, të na maftëf. Tani Martin? Valla be ngosha përton. Hinë tim se jam ka di se për një dresh kjo ardhë. Sa po vjen, sa po shkoj, sa po... Shpe di njëri lumi ti ke boranët, po t'kallë dhe lakmi po t'akam. Lakmi po t'marë. Po t'kallë dhe drejtë. Po shka kjo ardhë ba cabib dhe veta 20 herë. Po t'i kishë rënët mirë herë këtu, herë në Zhvicër e ke bo shilu vekti. Si për para mbanon që shkishë mi punu. Po shka kjo ardhë ba cabib 20 herë dhe veta. Se sa hi s'kjo ardhë me nejtë, sa hi kur një jetë tonë s'kjo ardhë të unë me nejtë. Jak se ju ne ju morë me asinë. Po a? Po në më shëshër. A mos e di ti asin e as asin. Po më shësh. A? Po më shësh asin e ty. Shëshër zotë kjo artë vllavë jetë jo, baca bipti në shpitane, je këtu aki në shpinë tonë. Martin. Ha. Gjithë ta kumë zgatë më habetin. A din? Që do gratë këshë i e kështë? A në thash. Po të? Po du me ta shkurtu. Ha. Du mira sa kitë. Ha, e dhe kurtë. O, që shmithë. Ha. A u kur smuta shka? Jo, po, im të doshtë. Jem të dosh me qeni bjezhënjës, ma shkurt. Ma, në fotë të me him profesion tash. Eh.
që me të njoftë krejt? Krejt. A? Edhe ishë biznis I mirë, fillë kryt për pjet me moqët. Edhe vishë me bo... Prr, prr, prr! Që qështu... mas pokti që shumë thanë maraklit, dikon... 3-4.000 euro mujnë për qëqëshë. Edhe plus, jim konsultu me një mjek, më ka thonë me fitu vitaminën D, dëshë më këthy ka dili qështu. E aji është profesion bashkë për mund. Jo, ti tha me bënë biznis dishka, me punu në e sene, a me fishlu? A tu fishlu, tu punu, tu fitu. Të tri jetë. Me fishlu një, me punu dë, me fitu të. Ja, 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 me fitu, tu fishlu s'ka. I pu, bë dhe pu. Në kohë se ki vendos me hinë në kurs të klarinetit, ashtu pë. I bje klarinetit... Ban me dzarë... Mera fyllit për thu? Klarinetit, thujnë ata me shku. O, ngëm. A mui me di që ka ku ka e biznis? Po. Ha? Shish po delke dinori? Me... Dynika. Ha? Dynika. Jas, nuk jam ka di, Bacabib. Ma si? Kytia. Bacabib. Kytia. Nuk jam ka di që ka do më thonë. Tiptera. Ha? Tiptera. Flipera? O, jubë. Jubë. Jubë, flipera. O, gluba, o të gjoj. Kom gjithë gluba. Pluma? Ha, qësë? Po, shka? Dynika, po? Ti plera edhe gjylia. Nuk një, Bacabibën e të nuk i di, na pluma ti ki në tavanë, bëdhë vishë me hypë në tavanë që të... I vasi, prastja në të. Ha? Prastja në të. Pluma mërë në qësh? Ja, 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 kësi që posilëshin, po të kazetë që kësi morën në përgora. A di që morën pjesë në përgora që fituin? Ja, zdi, po, jo, ishin do dynika, po dëshke po mja bëdhë gjylin me veti, se s'po qeshin pa atu. Mu qungë për pjetë atu, mu sil nalt, Me bu me zonë vërë në parën 2.000 euro ditën, ta qështë. Shka të këshu në elë qështë të ty? Po më kam ishë për hië, të gjallë, tashti, jem të ushtru profesionin. Tani kom hië edhe kom lidzu, në tërnet, aty. Shka ki bo? Tërnet, kom hië, kom lidzu. Për nisë të një ditë plumi, zëgjë plumit, po të aprumë ke 500 lirë shë në shpe. Që? Një si s'paska, po. O Cabib, ka doli herë. Ha. Se pi bjen gotë të në herë pak si njëjtë marë me mashtru, po... Shish me plumë me fitu. Sa ku mashtru në herë? Ja, nga, po, ta në herë. Si me përran? Bacabib. Ku vetë ku mashtru? Bacabib. Ha? A i ka do me punu, a i ka do mu ba plumazhi. Me ke është katunë me ty me thonë bib plumazhia. O ti, a di qëfar fitimi kish? Ku me fitim, plumë me fitim, ha? Nga shka po të samë. Vish më vynë edhe një pikapni, një bojtë. Se për shamëll me do është të një lëshejmë për shtinë, shkej priti në hënë të lezit. Qa të më vynë? Me kjerë vinë ato t'i gra kjerë në ashtë? Jo, jo, vinë t'u fëtëru. Edhe nga, po kom qep mi shtinë fare dhe kësi pëstira. Me bojtë pustën. Ma të sabib, pi ka e që kjo e ide me ble plumë, me fitu pi plumë ose s'pi... O, kom... O, plët të avonin e ki plumë, o, i ljop e gjallë, se më qitë edhe mu pështi malë. Plët të avonin pluma e ki. Ma të, mas gatë, të resë, mas po banjë. Ja shlirëm, ja mësëm qitë mu herani, heranina, qësha për të thëmë? Nuk ka ma mirë se me shliru njëri kër është mas nëzërë ti. Po të si e nëzërë, ma e nëzërë, o kësë du me fitu. Edhe ty me tani mu, njëri kishë bërë dy shpija pi plungëm. Plus kishë bërë skuter. Basha, zotën, nuk ka fitu kër shpi plungëm, haram ziki me me tonë jetën, dhe ka me keshë edhe halki me ty. Aha, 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 s'ka fitu. Unë me njëri najta. Shka najta? He, qëfar mundësi jem ka orë, Martin, me 10.000 euro. Unë e mi bo për 6.100.000 euro, po kjo s'ka kërkon, be. Edhe ata të letë, ju më bojtë, me shka 10.000 euro. Ata pluma të letë. Me shka 10.000 euro, qësh? Me pluma, ty shu që. Me ble pluma 10.000 euro? A? Me ble 10.000 euro? Jo, maqë. Jo? A me bini kofë? As për mi jepa? Jo, pa shazon. A mi jo, Martinu. Ha? Am jam atë bënë zemë ngurë. O t'i këthejme, t'këthejme më t'i më këshurë. Jam t'i këshurë, a mu kanë t'i erë t'i eshat në telë? O t'i këthejme, a? Ha që unë t'ni mëjmi pa, si veç asë. Unë t'ni mëjmi asë, veç asë. A, ti lujt me men, apo një meki? Apo mi gjonë, në t'i gjonë shlirëm. Shlirëm. Haq. 10.000 aja me ble pluma? Pu, dhe pse? Pa të bile me shpyrët, jam bëjt si vop, ju qes me hongë, me pi. Haq. Kalama shkina, nëjse po marrë kalama, marrë ho, mjopin, kalbi. Vishë po më interesa me ti, që shfiton të pi plumën, Bacabib? Të kalëzëva une, që shfiton? Marrë pjesë në përgora, mi që u përpjet, cili plumë që kanë mas në olti, edhe rëtëlluet, kur bjen të tuk, plapap, qotë si vuë. Shaj që e ki pagu 2.000 euro, 1.000 euro, shaj me rënë tuk me... Eh. E shka fiton atër ti? I fitej 4.000. Sa hi, a? Pa, ku tuk për
rajona. Po në ndrajsh aty për rajnë vjetin bre, ti këthej, a mërvesh. Besim për taj opi ti këthej. Sitë mujtë ti këthej. I shala më dhejës që ki biznis. Se bëllë edhe ty, qështë ku më bëllë. Merë aty, kur së më ka dhejë. Që të zamëra otumani. Otumani, e kom një farë parandjenje që kësmet ku më bëllë, milioner në shtajujt mi afru milion qëtë kësmet po. Qërë, kuraj herës të kam një gu. Ta në herë ta kam prish, jo përdu shenj, jo përdu zagor, jo përdu asi, jo përdu... Kurë herës të kam një gu. Si i ki kërkeset i ki Budalski. Anë, Budal ti i meqëm, anë. Këtë një goj. Po jo vetë mi janë shumë dreshe. O qësë po kushtit që? Po ti merë dy një herë provu me dy tani vjen... O, s'po bëj kepe ati gjallë. Po të është kemi marë qift, a ketë... Po ti asë, mund është me eshu vetë, a? Pa Gjulin. Ja, Gjulia për qeki. A, Gjulia? Po. Gjulia, dy nekat nuk qurë, nuk po qeshim për asë. Hajde... A kina i konë këtu mësafera? Ja ma janë tonë e në fëmija që të ata dreshi, hongë. Aha. E shkuq. E kur, ja, ajtë se ti i merë bonga, që i marrone këto shkuq? Kërko njëri shkuq. Nimi i bacabim? Po, falim njërë. Që, 2.000? A, të rrit njëra. 3.000? A. 4.000? A, pa, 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 po. 5.000? Ha. 6.000 i bacabim? 7.000? A, va, va, va. 8? A, va, va. 9? E, zëtë të loshtë. 10? A, kur më së hëpë? Ha. Bash jam ka du për sëri. Kur më sëpsh? Me provu që shpë dojnë që e vjetë. Nuk du ka të të hongë. Vjetë e atë punë, me shka pa punu, nuk hojët me kur shka. Falim njerë shumë. Unë e hitë. Ja, rritash. Ja, bëllë. Ja, më rrimë. Ja, shkruva. Ta pim ka i kofë. Ja, falim njerë shumë edhe ashtu s'ko kush në qëtë, se se ki gru në shpi. O shka ju nishe? Ja, për të mirë, qëtu. Në në mëndit ati kërë. Mos më babo dollë, mos më tërlavë. Vetë mi ojo nuk t'i falë kërkush në ditë sotit. Kush për të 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 mangarë? Kush për të të që t'i këthenë? Qështë t'i këthenë? A? Po nuk i ki kërë kërë herë? A të bëna bi që t'i këthej? A i dreshë. Hade! E? Hade! Unë jam të thonë me mi këthu i porët. Të lashe zdu. A i të ni. Qështë ka për të tëmë? Ha? Kësi hum, na e kom të sigur që e kom këtë farpune. Ani ishala. Pa u konë sigur në drost, kalp nuk shkeli unë. Ani ishala. Besim për tap. Ishala. Si të më hypë fitimi shpek, që shumë jëmë të e paramenu në atë logarin tem. Ha. Ti porë edhe bakshish këmë të dhonë, një që i pu pëshlira, në të punë të mbo. Ndje, mëse më shurë dhe bërë, e ti të largo për budalë. Ha, të falim njërë shumë. Flishon. Dyrë në ditë. Po, po, haj. Dyrë, mëse më përët me shumë me orë. Po, ba, se si... Ty të vjenë me orë tri herë, nuk unë herë. Asë punë shonë në rendë ti të orë ka tri herë në ditë, haj. Ani po shushu që i ki vlavi që vjenë vizitanë, a përshë që shumë prish vlas në laki. Që po shkonë kush të vlavi mja qildiren, morë dhe të me orë, se me zungë në vishë. Haj, mamut, vishë jam japë qëllimisht, ta heki qafëm e 10.000 euro, ta shohim, a po fiton, a po hup, a shka dreshi po ban, edhe në hup me nimi dreshen 10.000 euro se kënë si s'ken, vishë le ta provoj i herë, ku përdo me dollë kjo me këtu i ditë e tina me pluma, me BMW-ja, me shen, me zagor, me kudra, me cisenësh, vishë ta këshu shka po bëhet me ta, nima zotit koftë. Qërë, qërë mi gjami, qërë? Ha. Qërë, një, dë, të gjudia, qërë, tre, një, qërë. O, dullë, një, dullë, e, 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 jo, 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 mi të abip, më s'ku, e, kope, ju, ju, a, shtaj, që, qëto shënë dhune, prese dhe qëto, se vuhen, po të më manë shif, ja, s'tam shif i vuhen, merë, mi të abip, merë, e, tuk a ka e thyme, tuk a ka, kësë qëllë mu. Ej, kom ja njës me qela, që e Mijabib? Hajde. Që? O, përvesh rruju në ka dolin që për dolin Mijabib. Ja, ja. Që? Kështu? A për këshurë dhe njerë? Këshurë Mijabib. Këre? O kry. A, Mijabib, Allah, ki me fitu pasha zotin biznis. Lema qëtu? Shka, edhe një tja për të më mashtrua. Jo, ve Mijabib, s'ma prej. Merë dhe një pukje qëtër, zimi edhe ata qërë, hajde. Që e mi gjabib, na, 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 ka dojnë. A është tjetë më së të më hupin. A, në që, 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 prit mi gjabib, që, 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 e, falim, shka me e më pukit, që më dirë. Kjo biznis i fort është vallohën. Pasha zuti biznis i fort. Bac, ngëm bac. Fal bac. Se me rajt nuk e kom zanot, që të vjetë i buna, halo konë se kom rajt. Po, mi gjabib. Sët një ovë, porët, kësmet t'i bi. Ani mi gjabib, s'ka problem. Hajde, për të mirë. Hajde. Hajde, pëshirë t'irëm, pëshirë.
Hajde, nuk paf, më që tu. Ajde, ti të një mire babë, shka lash mirë, hajde. Nuk paf, që tu ma mirë, ma babë. Ku edhe mu kom budovë në me dhonë pare për gulluba. I marë të pare Martinit bëjnë e sen qeter. O, Martino! Kush dreshë, o, Martin! Ka këtë vakë, se a fuku shartë ashtë në gjysë në. E, shë, shë, piti e ka dole, më së gotë! Shë, shë! O, hajde poc, hajde! O, si, hajde mirë! Hajde, jepur i furt! Hajde mirë! Hajde, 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 Alo, porës mi kallon prit një javë, ka tha për një javë ti mbi porë, tha. Që gotë e dytë ajo vë bë, porës, alo, kërku, si janë eqë. Ka dalë vesh pak herë. Bëtë sa bibjo ka porë e bërsh ju? Po, që ja kumë shqit plumat, ja kumë shqit. Ti ki shqit plumat, ti na e... Po, po, një kumë shqit, bibës i kumë shqit plumat, i kumë shqit. O? Po, po. E sa so porë jo ka bërsh? 2000 euro. Ka dalë vesh pak, zëtë një, s'pa ta di emnin të june. Unë ja kam dhonë bëtë zbibë 10.000 euro për me ble pluma. Po? Aj, e, me di e temi i kalo ato pore. Ja, valla si kalo, he, që vishë nako 2.000 euro bërë që nako njëve, biba. Paj, ja kum shqit ketë, plumat matë mire, ja kum shqit ketë, ja kum shqit. Pa e mu më ka thonë 10.000 kushtujnë, e kësa kanë kushtu ata plumat? 2.000 euro, 2.000 ja kum shqit. E, bëtë se qërët ashti. Po? Ti tashti, mose ti ka pore të bërsh biba, po? Ti shkoni merë pore të biba dhe ndirë teme, ma nuk vjenë. Ja, na qitu njeve na ka thunë biba, hajde qitu na ka thunë. Shikjo është pia jeme, o zotni, shikjo është pia jeme. O zotni, neve na pore të neve, unë i du pore, piti e i du pore. Së më bërte të dira bore. Jo, valo, në në pore të neve. Unë e t'hypi të jak ndirë teme, po më mërë. Ja, ti da jak njeve, ja. Pore të zotni, mësë më kapti mu. Pore të miqit, pore të miqit. O zotni, ka dole. Pore të miqit, pore. Porët miqit, porët. Porët miqit. Porët. Ai ku kubra. Çit, porët çit. Porët. Na na na, ti më shkel. Na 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 na. Brilla, brilla. Porët. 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 Ikec, ikec, ecë dolu, mi. Hec. Oh. Martin. Martin. Nga më lënë pesë mëra për mi. Oh. Oh! Hej, Luda! Valla Gjallniki! O, basa bibe! Vish në pun të kapital zotë, ja! Ha! Oh! Shaki! Shaki, mëre! O, rrujo, bre! Ha! E shtu mujta? Një 5.000 euro, po më jep! Ha? Një 5.000 euro! Jënë të vytë! Se për pak ngëm! Ngëm! Falë, bre, basa bibe, se! Mi vjedhen që ta! A? Që ta pluma që i ku mble mi vjedhen! E thash një 5.000 e këm gjithë do ma lirë, a banë? A po mi e, hajtë, që kiti? Kuj kiti, që të? 5.000 e ka dhirë për pluma? Aha. O ty haram të kofshin plumat. Se bre? O ty me ta shojt nonën ty, po bjerë me shojt nonën të emërish. Që shri bjerë në dysh? Që maj nuk e ka 30 sekunda se ken gjinja hujo më rehen për pluma. Aha, mas rej, aha, të rehen. Sas një shajnës për ta shë? O, pas a vipë se më të mujtë me morë frujnë për të ne! Interesën që s'pas ka nëra ftyrës, ko kanë konë nëmë që vishë brive. A kine i brytë si ma? O, që u dilëm për jashtë, a? Gëmë, Martin, me rëndësi. Në këtë dy një, a di shka onë? Shka është? Me pështu gjollë, që ku e kje që ka onë? Kanë mujtë me të vëra oke. Hajtë në shkruva, ku të bëshë ma mirë vitë, tani. Hajtë! He! Mësë gjellë, mësë gjellë! Shaki! Lepër!